të do të shpërblehet në fund. Me shku me vendije, mu konfrontu me shtetet e bashkuarat Amerikës, bashkimin evropian, edhe me thonu në mire, kom se përbëj dishka matë mole, është thjesht spekulim. Në me thonë, une hecë si mali i popli dhe partis, e kom vizionin që ju smundeni me kuptu, edhe une tash kom ju qitë selamet. Si politike në një vend vogël, sa një qytet i Gjermanisë, në më thonë, 1,5 milion, me mendu që mund është me bo politika globale, është katastrofale për popujt e veçël. Për shtetin e Kosovës, me pas kësi vizioni, edhe me pas kësi mendësie, në më thonë, na qënë ngremin. A vazhdojnë ta kenë bështetin më të madhe të qytetarëve vendosur? Nuk e kanë, po shjetë që po mundohen me manipulu si herat e kalume, me që ka që përshindje, me që ka që përshindje, ju ka ra shumë për kraja, edhe ata i kanë sondajet, edhe na i bojmë sondajet që i kem. Ska po të regojnë sondajet tue? Sondajet tona të regojnë që ata kanë ramjet male, e kom thonë edhe atëherë, zdo më thonë, zdo muj kanë pas ka 1% ramje, ta të shojmë ku jem, që du të në pikpamje të procese nacionaliste, kur po ka pëmer ndërmarje, që po i do këtë për masat e levërdishme, e pedamton shtetin, ata po i marrin që ata po llogarisin në vota. Tash që kjo ndërmarje në vota, për qytetarët duhet mu bëjt zgjedhjet edhe me po. Për ne si parti opozitare, po dhe si njerës intelektual, është me i dalë për para kësajt keqe edhe mu mundu me ndalë. Nuk kanë mujtë me ndalë, në më thonë, në Sërbi ka pas intelektual, ka pas njerës, po nuk ka mujtë mu ndalë e njerë i tëne. Tash edhe të na, nëse him zgjedhje, edhe i hupim, nuk duhet mu akuzu që i hupim. Po, kemë bo një përpjekjet madhe për me ndalë një të keqe. Edhe duhet me bo sate për para këtë përpjekje për me ndalë këtë keqe. Që kjo është ajo që ka po mendojmë me kriju. Komplet diskursi të në, dhe më thonë, ka qenë i mbështetun në dy sende. Një kanë pas marë pje aleancës, tash edhe jërë demarkacionin, e dyta zajednicen që të në që bëshin e se spjegojshin kur gjuhë. Tash në qëto dyjat, demarkacioni kaloj, zajednica o bu me madhe se që ka pas me përbi Isa Mustafa. Tash i kanë me dy plusa këtë zajednicen. Adhe që kjo është të napëqyut në një ngërst madhë. Hajo është doshtë me kalkulu para se me hinë. Po i kritikoni gjatë gjithë kohës, a ka diska të mirë që ka bërë kja qeveri? Tash ka do të mira, po nësë jam këtu mja thonë të mira të Adriatik. Jam këtu mja thonë të këshijat, për të mirat ja thomë ka e riherës, se i kom do shok e di që kam bo mirë, po këto që ka i bojnë keqë, e dhe shqion të menagju mirë o keqë. As do të thoni as një të mirë që ka bërë? Tash një të mirë që ka bërë, ka kalu blizin për parku nacional bjesht e nemuna, edhe pse i ka do të meta për banort, për komunën e pes, është jashtë zakonisht vital edhe e falenderoj për shamu publikisht ministrin Libor Nalevn që ka pas guximin edhe ka qu dhe në fund, se në konë 4-5 ministra nuk e kanë qu këtë punë, ose së që në marrë me këtë punë. Më thonë që një punë e mire bome, si më pasi punë të thush me shtime.